Një Tirans do të komandoj luftanien amerikane USS Pearl Harbor. Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës prezanton komandant Alban Dervishin. Shqiptari Alban Dervishi, zyrtar ekzekutiv shqiptaro-amerikani i USS Pearl Harbor, është planifikuar të marrë komando në qershor 2025 të kësaj luftanie të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Lajmin e ka bërë të ditur Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë, e cila ka publikuar edhe një video të Alban Dervishit, i cili në gjuhën shqipe tregon se ka lundruar me anijet amerikane në çdo det të botës dhe ka marrë pjesë edhe në operacione ushtarake të vështira. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës shkrua në postimin e saj se Dervishi ka lindur në Tiranë dhe është me origjinë nga një familje ushtarake. Po ashtu, në njoftim thuhet se Albani dhe prindrit e tij emigruan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 25 vjet më parë për të ndjekur ëndrrën amerikane. Jam Alban Dervishi, lindur e rritur në Tiranë, çum Petronini, në shkollë të mesme dhe isha vetëm 16 vjeç, kisha mbaruar vitin e dytë në gjimnaz dhe vajtëm në New York. Ndihem shumë krenar që në qershor do të marr komandën e USS Pearl Harbor. Dhe është një nder mezi pres të kryej detyrën. Babai dhe gjyshin e kam pasur ushtarak, e kam nisur si një marinar i thjesht. Gjatë karrierës time kam qenë në 7 anije të ndryshme ushtarake dhe kam lundruar në çdo det të ndryshëm të botës, duke përfshirë edhe operacionet më kritike si të luftës së Afganistanit, Irakut dhe operacione të tjera. Ekziston një farë theksi atje dhe gjithmonë më pyesin nga e keni prejardhjen dhe them me shumë krenari që jam shqiptar, tha Alban Dervishi në videon e publikuar nga Ambasada Amerikane në Tiranë.